I dërguar i posaçëm i presidentit amerikan për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi Richard Grenell tha të mërkurën se takimi udhëhecësve të dyja vendeve me 27 qershor në shtëpinë e bardhë hap dyert për zhvillim ekonomik dhe investime. Në një deklaratë të shpërndar nga ambasada amerikane në Prishtinë, ambasadori Grenell thekson se Shtetet e Bashkuara shpresojnë që udhëhecësit në Kosovë-Serbi do ta shfrytëzojnë këtë mundësi për të rifiluar bisedimet dhe për të filluar një epokë të re të qëndrueshmërisë dhe përparimit. Të hënën, zoti Grenell ftoi të dyja vendet për një takim në shtëpinë e bardhë, ftesë që përkoi me ripërtritjen e përpjekjeve të Bashkimit Evropian për rifillim të bisedimeve. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi dhe çështje të tjera të Ballkanit Perëndimor, Miroslav Lajçak, tha të ajntën se bloku 27 antarësh është partneri vetëm që mund të ofrojë të ardhme evropiane të dyja vendeve. I have heard about this initiative, but we were not consulted. Kam dëgjuar për këtë nismë, por nuk jemi konsultuar dhe nuk dua të komentoj nismat e të tjerëve. Mendoj se fola shumë qartë rreth rëndësisë së bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Gjithashtu dua të them se për ne Shtetet e Bashkuara janë partner shumë i rëndësishëm dhe se historia ka treguar që ne dalim shumë të suksesshëm kur punojmë si partner në Ballkan posaçërisht. Qëllimi im është të vazhdojmë njësoj, por siç thash, Kosova është në Evropë dhe askush tjetër nuk mund të ofrojë të ardhmen evropiane për të përveç Bashkimit Evropian, tha ai. Zoti Lajçak, i cili i dha fund vizitës së tij në Prishtinë ku qëndroi nga e marta, tha se javën tjetër do të qëndrojë në Beograd, ndërkaq pas asaj vizite do të vendoset data e takimit të radhës në mes Prishtinës e Beogradit në Bruksel. I think that my mandate is very clear on this. Mandati im është shumë i qartë, marrëveshja gjithëpërfshirëse e cila nënkupton zgjidhjen e të gjitha problemeve. Bisedimet kanë një histori prej 10 vjetësh, një numër marrëveshje që janë zbatuar dhe disa janë nënshkruar dhe nuk janë zbatuar. Prandaj ne duam në fund të këtij procesi të zgjidhim të gjitha çështjet. Dua ta sjell këtë proces në një përfundim të suksesshëm, pa vonesa, po flas për një periudhë disa mujore, nëse të dy palët janë të gatshme, tha ai. Ndërmjet të dy nismave, asaj për takim në shtëpinë e bardhë dhe përpjekjeve për rifillimin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, vëmendja në Kosovë, por edhe në Serbi është përqendruar në Shtetet e Bashkuara. Autoritetet në Kosovë thonë se presin një proces që do të çojë në njohje të ndërsjellë, ndërsa Beogradi ngul këmbë se nuk do të njohë pavarësinë e Kosovës. Në Prishtinë ende nuk ka bashkërendim ndërmjet pushtetit dhe opozitës lidhur me procesin e bisedimeve me Serbinë. Dy partitë më të mëdha opozitare, Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës, bojkotuan sot një takim me partitë politike të thirrur nga kryeministri Abdulla Hoti me synim bashkërendimin e qëndrimeve para takimit në Washington. Kryeministri Hoti tha se më 23 qershor do të paraqitet në një seancë të posaçme për të raportuar mbi këtë çështje. Do të kërkoj formalisht në kuvend themelimin e Komisionit Parlamentar për Dialog për të mbikëqyrë procesin e dialogut. Edhe nga kjo konferencë, nga kjo paraqitje, unë ftoj partitë opozitare që të marrin rolin e tyre mbikëqyrës në procesin e dialogut përmes forumit të liderëve të partive politike dhe pastaj në kuvend përmes Komisionit Parlamentar për Dialog. Bisedimet Kosovë-Serbi të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian që fillua në vitin 2011, siguruan një varg marveshjesh, por nuk përmbushën synimin për normalizimin e mardhënjeve ndërmjet të dyja vendeve. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.